Të nderuar shikues, vazhdoni të jeni me Info 3 Live, ku do të vazhdojmë të flasim për një temë tjetër. Një temë shumë të përfolur dhe që vazhdon të mbetet aktuale në vendin tonë, është çështja e financimit të partive politike dhe reforma zgjedhore. Bashkë me ne në studio janë Reza Hoxha nga grupi për studime politike dhe juridike. Reza, mirë se erdhe. Përshëndetje, faleminderit. Dhe Arton Demhasaj nga organizata jo qeveritare Qohu. Arton, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Po japi përparësi Rezës, po e nisim me Rezën. Në fakt sot kam pasur edhe një diskutim në lidhje me zgjedhjet dhe reformën zgjedhore. Cilat janë konkluzat në fakt që kanë dalur nga ky diskutim, i cili ende nuk ka përfunduar me gjas? Atëherë kur unë nisa marrë këtu në studio, po vazhdonte, kështu që besoj që deri tani ka përfunduar. Mirë, po para se me kalu te diskutimi që mbajtët dhe ajo çfarë u diskutua, do doja të ndalesha pak te reforma zgjedhore, pastaj bashkë me Artonin edhe ta elaborojmë më gjerësisht. Konsideroj që në këtë momentum ku jemi është rëndësishme të shpjegohet procesi zgjedhor, komponentat e tij, si dhe qëllimi final që tentohet të arrihet përmes zgjedhjeve, dhe pastaj të kalojmë te pjesa që duhet të nënshtrohet reformës zgjedhore. Rrjedhimisht procesi zgjedhor ka 3 komponenta, ku komponenta e parë fillon atëherë kur shpallet dita e zgjedhjeve, ku edhe i referohemi si pjesa para zgjedhore. Komponenta e dytë është dita e zgjedhjeve, e cila është edhe dita ku qytetarët e Kosovës do të thotë me votën e tyre për zgjedhjen përfaqësuesit të cilët ata konsiderojnë që meritojnë të jenë pjesë e institucioneve shtetërore, si dhe komponenta e tretë që është certifikimi i zgjedhjeve ose pjesa pas zgjedhore. Të 3 këto komponenta kanë një qëllim të përbashkët, i cili është formimi i qeverisë dhe jetësimi i vullnetit qytetar. Ne si KLPS konsiderojmë që reforma zgjedhore nuk duhet ta përfshijë tërë sistemin zgjedhor në tërësi, ose duhet ta përfshijë, mirë po të mos ketë ndryshime radikale të procesit zgjedhor. Ne konsiderojmë që është më mirë të fokusohemi në përmirësimin e mbarvajtjes së procesit zgjedhor, duke fokusuar në komponentën e parë dhe të tretën, pasi që ka shumë ankesa që referon këtyre 2 komponentave, gjithmonë duke mos e anashkaluar komponentën e dytë që është dita e zgjedhjeve. Pastaj është krijimi i standardeve gjyqësore uniforme lidhur me trajtimin e ankesave dhe parashtresave nga PZOP-ja, paneli zgjedhor për ankesa dhe parashtresa, si dhe institucionet gjyqësore të vendit, si dhe pjesa e tretë është parandalimi i qeverisë nga shpenzimi i paras publike në formë klienteliste gjatë procesit zgjedhor. Arton, tek çështja e reformës zgjedhore, ka pasur debate të shumta, mirë, po deri më tani nuk kemi parë diçka konkrete. Vazhdojmë përplasjet mes subjekteve dhe kjo ka bërë në fakt që të mos kemi një reformë zgjedhore. Çka duhet të ndërmirret konkretisht që të ecet ky proces? Po ne fillimisht duhet bazohemi tek problemet që kanë qenë evidente në zgjedhjet e kaluara që janë bërë, qoftë zgjedhjet parlamentare, qoftë edhe zgjedhjet lokale, edhe fokusi i reformës zgjedhore pra të jetë tek këto probleme, në mënyrë që të paktën ligjërisht të rregullojmë këto çështje, në mënyrë që procesi zgjedhor të jetë sa më transparent, sa më demokratik, edhe që të prodhojë gjithashtu edhe parti politike ose kandidatë që zgjedhen nga parti politike që janë sa më demokratik. Problemet janë të shumta. Fillimisht po flasim për listat zgjedhore, listat e pjesëmarrësve që janë të mbushura, ora flasim diku rreth mbi 1.9 milion votues janë të regjistruar në listat e votuesve, ndërsa në regjistrimin e fundit të popullsisë jemi 1.8 milion banor. Kjo po se sa banor, duke marrë parasysh moshën 0-18 vjet që është një moshë shumë e madhe, edhe kjo domethënë është një pikë problemeve të para. Gjithmonë përqindja e daljes në zgjedhje tek ne del diku në 40 deri në 50, pikërisht për shkak se listat zgjedhore pra janë të mbushura. Janë të mbushura edhe me njerëz të cilët kanë shtetësi të Kosovës, po që gjenden jashtë territorit të Kosovës, edhe pse legjislacioni aktual ja u lejon me votu me post, po kemi pa në rasti fundit historik që kanë nxjerr shumë probleme në këtë aspekt, kështu që reforma zgjedhore duhet pra të fokusohet në këto probleme. Fillimisht tek lista zgjedhore. A duhet apo nuk duhet të jenë pjesë e listave zgjedhore qytetarët që janë kosovarë, po cilët nuk jetojnë në Kosovë, kanë shtetësi të vendeve tjera, por apo duhet të ndahen në 2 lista, fillimisht të ketë një listë vetëm me banorët rezident që jetojnë në Kosovë dhe pastaj edhe një listë tjetër për banorët jashtëm, sepse nuk mund t'ja marrin të drejtën për me votu. Pastaj është diskutimi sepse ata duhet apo nuk duhet marrin pjesë për me votu në zgjedhjet lokale apo vetëm në zgjedhjet parlamentare. Pastaj problemi tjetër është presidenti i
vendit, duke marrë parasysh problematika që ka pas kuvendi i Kosovës për me zgjedh, themi presidentin e vendit, sa problem ka qenë kjo, a duhet të vazhdohet në këtë mënyrë pra që presidenti të zgjedhet nga kuvendi, apo duhet kalohet që presidenti të zgjedhet drejt për drejt nga populli. Është edhe ky një problem që reforma zgjedhore duhet ta prek këtë problem. Problemet tjera janë në zonat zgjedhore që janë më problematike. Deri më tash Kosova ka qenë një zonë zgjedhore dhe partitë politike votin e tyre kanë shpërndarë në gjithë Kosovën. Edhe problemi është që disa komuna shpeshherë kanë mbetur pa përfaqësues në kuvend të Kosovës, pikërisht për shkak se partitë janë të fokusuar në disa rajone, mirë po votet e mbledhen nga gjithë territori i Kosovës si një zonë zgjedhore dhe pastaj rezulton për shembull kjo ka më tepër deputet që vijnë nga zona e veçantë për shkak se partia lidhet me atë zonë. Nëse flasim për PDK lidhet me zonën e Drenicës, LDK me zonën e Prishtinës Anamorovës, e kështu domethënë si pasojë e kësaj disa komuna kanë mbetur pa përfaqësues pikërisht për shkak të saj. Duhet diskutimi është ka qenë më shumë që është debata të partitë politike nëse nuk gaboj. Po domethënë partitë politike disa për tyre kanë japë qendrime sa i përket zonave zgjedhore, disa kanë kërkuar që me u nda në 7 zona zgjedhore sa rajone ka Kosova, apo me shku që secila komunë me qenira janë veti. Domethënë ka tema të diskutimit, po që duhet të diskutohen dhe të shqyrtohet mundësia e zgjerimit zonave zgjedhore që Kosova të mbosë mbetet një zonë zgjedhore. Probleme tjera ka po ashtu edhe sa i përket përmenda votimin e postë është shumë problematik dhe këtë duhet ta prek reforma zgjedhore, dhe të vendosë a duhet apo s'duhet të votojnë qytetarët e Kosovës që jetojnë jashtë, nëse duhet të votojnë të gjenden mekanizma ose mënyra se si duhet votojnë ata, a duhet votojnë nëpërmes ambasadave apo duhet të zgjerohet afati kur ata aplikojnë me votu me postë, por që të kenë afat më shumë për me aplikuar, më shqyrtu aplikacionit tyre për me mundësu votimi që mos me u përsërit problemet që ekzistojnë pra që ke rasti i komunës së Istokut. Edhe një problem tjetër që tash sfundi ka dalë në pa është që partitë politike, një pjesë e tyre për çudi po kërkojnë që listat me u mbyt pra. Të votohet me listat e mbyllura, për shkak se partive ju konsideron më shumë, sidomos liderëve të partive, sepse krijojnë një fuqi më të madhe brenda partisë, sepse është lideri pastaj ai që vendos se kur të jetë në fillim të listës zgjedhore që gjasat më të mëdha janë që hajmë u bë deputet, edhe humb rancin pastaj të një pjesë të kandidatëve që janë nga fundi i listës sepse kanë të pamundur me hy në kuvend, edhe kjo domosdoshmë është një gjë negative që tash ka dalë në diskurs publik që ka tendencë që partitë politike në rast se hyet në reformë zgjedhore, pra këtë edhe regres që listat të mbyllën, për shkak se fillimisht është konsideruar shumë progres hapja e listave, sepse qytetari ka mundësi pas me përzgjedh partinë politike, ka mundësi edhe kandidatë nga partia politike me uzë. Ka edhe problemet e tjera pastaj që janë me shku me 5 vota, që ka qenë deri më tash, pra që me pas mundësi një qytetar me votu deri në 5 kandidatë. Edhe kjo është çështje e diskutimit që në reformën zgjedhore duhet të vendoset, pra duhet shkuat vetëm një vot një kandidat, apo duhet shkuat me 5 vota, apo të shkurtohet me 3 apo me 2 vota, domethënë kjo mbetet me u popo, dhe kjo është pjesë që duhet preket nga reforma zgjedhore, edhe pjesë tjetër po ashtu e rëndësishme është edhe pragu zgjedhor. Tash e dim që pragu zgjedhor është 5% si për koalicione, si për parti politike, si për kandidat pavarur, dhe është llogaritur çdo herë si i lartë duke marrë parasysh daljen e vogël të votuesve në zgjedhje. Numri i vogël i votuesve që marrin pjesë, po ashtu është e padrejtë sepse nuk mund të kemi një prag zgjedhor të njëjtë si për një koalicion para zgjedhor që mund të jetë i përmbajtur nga disa parti politike, si për një parti politike apo si për një kandidat pavarur. Tash për tash, me sistemin zgjedhor që ne kemi, është e pamundur një person me hyrë në zgjedhje si kandidat i pavarur dhe me arrit me fitu, sepse për me fitu 5% i vjen diku 40.000 vota me marrë, që 40.000 vota ka parti politike që arrin me grumbullu gjitha këto vota, kështu që është çështje diskutimit pra me u vendos pragje të ndryshme zgjedhore për koalicione, për parti politike dhe për kandidatë të pavarur. Janë disa janë varg çështje që duhet me u diskutuar dhe që unë mendoj që këto duhet të diskutohen sa më shpejt, madje duhet vendoset ndoshta duhet organizohet një takim i gjitha partive politike, ta vendosin pra një afat caktuar me kohor se kur duhet kryet kjo reformë zgjedhore, e që pas reformës zgjedhore pastaj të mbahen zgjedhjet pra me reformën zgjedhore, po për këtë deri me tani po shihet që thjesht ka mungesë theksuar të vullnetit politik partive politike për me bërë këtë gjë. Arton, faleminderit, do të shkëputemi për pak për të kaluar në një lidhje drejt për drejt që kemi me gazetaren tonë Prizren Mirveta Axhami, ku atje sot është krijuar një tollovi e madhe nga të rinjët që janë të interesuar të aplikojnë për punë në Gjermani. Për më shumë detaje në lidhje të drejt për drejt, si që thashë është Mirveta Axhami dhe do të na informoj. Mirveta, linja për ty. Meneta, ashtu si shtate dhe ju, sot në qytetin e Prizrenit pati paka shumë një tollovi në lidhje me hapjen e kushteve për konkurs nga një kompani gjermane
Obimovishën është një kompani ajrore e cila prezantoi kushtet për të hapur konkurs për shumë të interesuar, jo vetëm nga qyteti i Prizrenit, por dhe nga Suareka, Malisheva, Podujeva, Ferizaj kishin arritur në qytetin e Prizrenit për të njoftuar me kushtet se si mund të pajisen me leje pune për të punuar në Gjermani. Por, unë kam ftuar sot këtu Bajram Tërshanin, është një profesor i shkollës mesme teknike nga komuna e Suarekës. Biseda mes maturantëve në komunën e Suarekës e solli atë në qytetin e Prizrenit për të parë se çfarë po ndodh. Zoti Tërshnjaku, mirë se erdhët në RTK. Përshëndetje, Ju më treguat pak a shumë se si erdhët në komunën e Prizrenit dhe çfarë bisedojnë të rit nga komuna e Suarekës, sidomos maturantët. Në fakt, çfarë ju shtyri? Çfarë kurioziteti ju shtyri këtu? Faleminderit një herë. Realisht, sot në mëngjes, unë kisha praktikën me nxënësit e mi maturant të trajtimit të telekomunikacionit dhe që në mëngjes ndihet shoqërimet e tyre që flisin për një marketing ose ta quaj kështu një hapje të marketingut të një kompanie që kërkonte mbi 2000 punëtorë të punësojnë në aeroportet e Gjermanisë dhe ata si fushë kompjuterëve, IT-s ishin kurreshtar të kishin informata dhe i thash i vazhdoni praktikën atje dhe unë në kohën e pauzës do të dal në qytet. E sot është hera 2 që erdha ta përcjell gjendjen nga afër, që mos të shkoj me ato thashë thomet, po të jem më për afër ta shoh gjendjen se si është. Faktikisht qyteti jon prim me 3 që po ikin nga Kosova në Mërgjim për një jetë më të mirë. Dhe kjo ishte ajo arsyeja që ta shoh se çka ofrojnë këta që edhe në fund të fundit të informoj drejt që a është valide, a ka seriozitet në këto oferta bombastike që ishin, do thotë. Dhe çfarë te konkretisht? Unë pash që këtu ishte një informim formal, pak a shumë edhe të tregohet fuqia kësaj kompanie në arenën ndërkombëtare, pasi që ata e tregojnë një historik se ku e ku në cilat vende të botës së tretë, se ashtu edhe neve na konsiderojnë, edhe pse ky ishte vetëm nga Kosova. Do thotë dhe do të tregoj pak a shumë atë fuqinë dhe çfarë kontrata të mëdha kanë marrë dhe kryesisht punëtorët që do të jenë atje do të jenë hamall, thjesht punëtor krahu me një kontratë 13 ora me sa arrita të kuptoj formatat aty, sepse nuk dëgjoj shumë se ishte shumë zhurmë e madhe dhe herë vinte zëri mirë, herë nuk vinte, por pastaj e rikonfirmova edhe me të tjerë që ishin prezent aty më afër dhe ma vërtetuan që ashtu ishte. Ata kishin futur disa çmime qiras të udhëtimit brenda. Në fakt unë mora informacione se 13 euro bruto ora paguaj në këto aeroporte për të punuar në aeroport, në mirëmbajtje të aeroplaneve, në vozitjen e turistëve ose udhëtarëve dhe në mbajtje të amballazheve. Këto ishin punë që ofrojë kompania. Po tash e para te kualifikimi profesional, këtu nuk pat në konkursin ato pika që duhet të plotësonte një interesuar për punë të kjo kompani, nuk ishte CV-ja. S'kishte CV, duhet kishe leje për vozitjet e automjetit, kishe një pasaport valide të paktën për 9 muaj dhe asgjë tjetër të paktën kështu sa ishin dokumente që nuk janë ndjekur nga policia. Po, dhe që nuk janë ndjekur nga policia. Kështu që në rregull, secili ka drejt të aplikojë dhe diku me datën 5 ishte data kur duhet i dërgojnë këto dokumenta dhe të përkthyera në gjermanisht. Kështu që ata duhet të sakrifikojnë disa mijë të tjera, disa lek më shumë për të arritur deri te. Si pes nxënësit e tu, si pes sot këtu dhe çfarë mendon çfarë ndodh nesër? Këtu pash diçka që më dhimbse se shumë, sepse pash edhe magjistrat juridikut që kanë familja dhe që ende nuk e kanë gjetur punën. Kosova ka probleme me ligjin dhe juristët tanë të kualifikuar tash janë duke të kërkuar punë si hamall në vendet e perëndimit, edhe të thotë kur e pash, me thënë drejtën, këgjo u ndjiva rënd sepse vendi jonë ka probleme me ligjin dhe kuadrat e kualifikuar do thotë po detyrohen tash të punojnë edhe jashtë profesionit të mbajnë familje dhe Kosova është katrahur me padit, me landë, trashëgimisë e tjera me radhë. Mendoni se mund të na ndodh një fundi vitit 2014-2015 kur Kosova nisi të udhtoj me autobus drejt vendeve të perëndimit? E shikoni në këtë aspekt? Jo, ashtu sepse ata që tentuan ashtu të shkuar e morën përgjigjen nga Evropa. Dhe u kthyen sërish. Dhe shumica u kthyen dhe disa u penalizuan, do thotë kanë tash atë brenda 10 vite s'kan drejt ta vizitojnë vendet e Schengenit. Por
ajo shka unë i frikojmë është se Kosova do të jetë pa rini, do të jetë pa kuadro. Shumë shkurt, çfarë mund të bëjmë ne për të ndalë rinin? E para duhet ligjin e punës shumë shpejt të zbatohet ligji i punës, pasi ekziston një ligj i tillë. Urgjentisht. Sigurime shëndetësore, sidomos për të punësuarit patjetër. Ky pensioni i veteranëve të mos vlej të ndalohet atyre që punojnë në kompani private. Në rregull është për ata që janë institucione shtetërore, por nëse është në kompani private, do të jetë në paketën e sigurimeve, të jetë në standardin të paguaj taksat, por në anën tjetër mos jetë. Mirëvetet, falenderojmë për këtë linje të drejt për drejt nga Prizreni, ku kemi marrë më shumë informacione rreth të lëvizjes që është krijuar sot në këtë qytet për aplikim punën në Gjermani, kryesisht nga të rinjët, e ne vazhdojmë debatin me mysafirët e ftuar në studio. Do të vazhdojmë me çështjen e financimit të partive politike, aty edhe ku mbetëm në fakt, do të vazhdojmë me rrezën. Përmendi Artoni disa prej çështjeve dhe pengesave tek çështja e financimit dhe po ashtu edhe tek reforma. Mirë po, konkretisht në bazë të ulëmtimeve dhe analizave që keni bërë, çka është nxjerr nga këto dy çështje? Po, për të ndoshta adresuar ato probleme që u trajtuan nga Artoni pak më herët, ne si shoqëri civile, do të thotë GLPS së bashku me disa organizata të tjera, kemi arritur një pozicion relativisht të konsoliduar për disa prej çështjeve që u trajtuan pak më herët, ku konsiderojmë që Kosova duhet të vazhdojë të aplikojë sistemin proporcional, të ketë një zonë zgjedhore, mirë për pragu zgjedhor të ndryshojë. Do të jetë 5% për partitë politike, 7% për koalicionin, ndërsa prag natyral për kandidatët e pavarur. Pastaj është vendosur ose si keni menduar këtë prag natyral? Po, do të varësisht prej votave të cilët i marrin kandidatët në zgjedhje, edhe varësisht domethënë sa pjesëmarrja në zgjedhje përpjesëtohet me numrin e ulësave në Kuvendin e Kosovës dhe caktohet çaj cenzusi. Në rast se janë themi 500.000 votues, përpjesëtohet me 120 vende sa ka Kuvendi i Kosovës, edhe nxjerrët që mund të jetë 8.000, 9.000, 10.000 vota, çaj cenzusi elektoral që kandidati i pavarur mundet me hyrë. Tjetë me lehtë departimi. Po, domethënë është natyral që varësisht për pjesëmarrjes në zgjedhje edhe luhadet ky pragu natyral. Po nuk është i fiksuar, po varësisht se sa është pjesëmarrja në zgjedhje, vendoset pragu natyral që ne kupton që kandidati i pavarur mundet me hyrë në Kuvend të Kosovës, njëjtë sa mundet me hyrë një kandidat në një parti politike që mund të jetë nga mesi i listës. Pikërisht. Edhe pse u diskutuan do të thotë problemet që kanë dalë prej listave zgjedhore të hapura, ende është ai qëndrimi që duhet të vazhdojmë të mbajmë këto lista të hapura. Mirë po duhet të zvoglojmë votimin preferencial nga 5 kandidatë në 3 kandidat, do të thotë momentin kur votuesi i zgjedh ose i voton kandidatët e preferuar nga 5 ta zvoglojë numrin në 3, në mënyrë që ta ulim keshpërdorimin ose manipulimet brenda partijake pastaj që ndodhin. Është menduar që metoda votimit nga jashtë të hiqet, pastaj aplikimi i votimit me kusht pasi që është konsideruar si i panevojshëm të hiqet edhe kë, kuota gjinore të vazhdojë të mbetet 30%, ndërsa duhet të garantohet përfaqësim gjinor prej 50% në listat e kandidatëve të partive politike edhe në zgjedhjet lokale edhe në ato parlamentare. Kuvendi i Kosovës të jetë institucioni i cili vazhdon të zgjedh presidentin e Kosovës, ndërsa si pjesë e pakos të reformës zgjedhore të përfshihen edhe ndryshimi ose krijimi i ligjeve si ligji për dekriminalizimin e politikës, ligji për partitë politike, ligji për financimin e subjekteve politike që duhet ndryshohet dhe besoj pastaj edhe diskutojmë, dhe ligji për qeverinë. Ndërsa një qëndrim tjetër i GLPS-s ose i grupit për studime juridike dhe politike është që të bëhet edhe qartësimi i rregullave për mandatimin e qeverisë, rrjedhimisht përcaktuesin e fituesit të zgjedhjeve dhe konsolidimit të kuvendit. Tek çështja e kuotës, është përmendur disa herë që femrat nuk duhet kenë kuotë, mirë po duhet shkojnë në mënyrë të barabartë. Konsideroni që ende duhet e përmendi që e keni parapuar në fakt që duhet të aplikohet. Mirë po, sa do të ishte e drejta? Do të ishte më e drejtë sikur të mos kishte kuotë? Ka trajtim të barabartë në këtë aspekt? Në mënyrën demokratike konsiderojmë që s'është e drejtë, për shkak se themi personi që nisë mashkulluar mund t'i ketë 6.000 vota dhe s'mund të bëhet deputet, ndërsa një femër me 3.000 vota mund të bëhet. Po për shkak të rrethonave çfarë ka shoqëria jonë, konsiderojmë që edhe një kohë kjo duhet të mbetet, duhet të mbetet si kohë të rezervuar 30%, që
gjenia femërore duhet jetë e përfaqësuar në kuvend njëkohësisht edhe tek institucionet tjera, asamblet komunale e gjëra të tilla, po ne kemi shku një hap tutje për me ardhur deri te ky momenti i vetëdijsimit, pra që fillimisht t'i obligojmë partitë politike që në listat e tyre që i propozojnë të jenë të përfshira 50% gjenia femërore dhe 50% gjenia maskullore. Do të thonë jo vetëm 30% që ka ekzistuar deri tash edhe në lista, edhe që 30% të bordet edhe në kuvend, po listat janë 50-50. E që gradualisht ndoshta me krijimin e vetëdijsimit të shoqërisë mund shkojmë deri te një pikë që ndoshta pastaj nuk kemi nevojë me vendos kuotën e përcaktuar me 30% që domosdoshmërisht duhet të jetë në kuvend, sepse ndoshta vim me një moment që kjo kuotë mund të rritet edhe mbi 30%, mund të shkojë ndoshta mbi 50% prej vitit vetë ose prej zgjedhjeve me zgjedhje, po fillimisht konsiderojmë që akoma kjo kuotë duhet të mbetet paktën edhe për një kohë derisa të shohim që kush janë plotësuar më uhej kjo kuotë. Kemi parë që reforma zgjedhore në fakt nuk është temë diskutimi tek partitë politike, nuk ka debate, nuk ka takime. Të vetmit që diskutojnë për këtë çështje janë shoqëria civile. Megjithatë keni arritur të mendni ndonjë opinion nga ana e tyre pse ekziston kjo lloj heshtje në fakt, pse nuk ka debate nga ana politike për këtë çështje? Apo gjithë fokusi mbetet te dialogu dhe tek tema tjera të mëdha? Po nuk besoj që duhet ndërlidhen këto, sepse reforma zgjedhore është një temë tjetër që nuk lidhet me marrëdhënie ndërkombëtare, qoftë me dialogun ose me liberalizim viza ose me aspekte tjera. Po derisa flasim për zgjedhje, është përmendur si mund po më parasysh Kuvendi i Kosovës ka 120 deputet dhe mund të përzidhen një pjesë e këtyre deputetëve që mund fillojnë të merren me reformën zgjedhore nëse shkojnë përmes kuvendit, por nëse shkohet përmes partive politike si grup që mund të merrë përfshirje ata partit, mund të jetë një grup tjetër që e diskuton këtë çështje. Po thjesht po mungon vullneti politik. Nga ana opozitës po mungon për faktin që ata nuk po kërkojnë me hy në një cikël të reformës zgjedhore e cila mund t'i shtyjë zgjedhjet për një kohë, sepse është e pakuptim nëse ti ke hy me bënë reformë zgjedhore, në anën tjetër po kërkon zgjedhje të jashtëzakonshme me u bë, kështu që kjo mund të jetë arsyeja sa i përket opozitës, ndërsa sa i përket pozitës, atëherë dim që reforma zgjedhore nuk mund bëhet vetëm me pozitën, por reforma zgjedhore duhet bëhet me gjithë spektrin politik, kështu që këtu mund të jenë dy faktorë kryesorë që në një farë mënyrë po e pengojnë këtë proces. Edhe gjithashtu pengesë kryesore mund të jetë edhe fakti që shohim që situata politike në vend është shumë e acaruar, marrëdhëniet ndërmjet partive politike janë të acaruara, edhe është probleme i ulë në një tërheqje për me diskutuar për diçka që mund të jetë e përbashkët dhe rëndësisë njëjtë për gjitha partitë politike. Këto mund jenë arsyet që pse sot nuk diskutohet reforma zgjedhore, edhe pse është përmendur disa herë në të kalumen, edhe nga presidenti Thaçi, edhe nga partitë tjera politike veç që duhet bëhet reforma zgjedhore, por kur vim te diçka që duhet fillohet me u bë, nuk po fillon apo vetëm diskurs publik. Çështja e ndjeshme dhe jo transparente në fakt është çështja e financimit të partive politike. Ka pasur raporte të shumta kryesisht nga shoqëria civile për mos deklarimin e financave nga ana e partive politike. Unë në fakt kam tentuar që të kem në studio edhe zyrtar të PZAP-s, mirë po gjatë bisedave me ta thanë që nuk ka nevojë të vinë për shkak se ekziston një numër i vogël i borxheve, përmendën diku një shifër prej 16.000 euro që nuk janë paguar nga partitë politike. Megjithatë, mbas të raporteve që ju keni bërë, kush është donatori më i madh i financimit të partive politike në vend? Mund të përgjigjeni e cili do në këtë çështje, debati është i hapur, nuk ka ndonjë të lashë. Një nisë organizati mi marrë shumë me çështjen e financimit të partive politike, themi që nga viti 2010 e tutje. Partitë politike kanë mënyra të ndryshme të financimit, ka domethënë financojnë kryesisht nga buxheti i shtetit përmes fondit për demokratizim që jepet përmes kuvendit, shkon në KQZ pastaj e shpendon te partitë politike varësisht prej fuqisë tyre që kanë në kuvend Kosovës. Pastaj është financimi i partive politike nga antarësia, pra nga antarët e vetë partive që japin kontribute për partinë politike, dhe mënyra e tretë është përmes donacioneve që i marrin nga personat juridikë dhe nga personat fizik. Kur themi personat juridikë, për bizneset të ndryshme që janë donatorë të partive politike. Tash përmend me emër cili është biznesi që jap më shumë ti, nuk është shumë relevante kjo, po për shembull partia politike që ka marrë më shumë donacione nga jashtë, qoftë nga antarësia apo edhe nga persona fizik dhe juridik, është vetvendosja, ndërsa partia që ka marrë më shumë ti para nga bizneset është Partia Demokratike e Kosovës. Aleanca për Armërinë e Kosovës merr më tepër donacione nga biznese që janë të ndërlidhura direkt me partinë, pra janë pjesëtarë ose anëtarë të partisë që kanë biznese e që bizneset e tyre japin kontribute për partinë, ndërsa AKR-ja ka kredi natyrë tjetër të financimit, për shkak se shumica e donacioneve që AKR-ja ka marrë nga jashtë janë donacione që vijnë nga biznese familjare të liderit të kësaj partie, pra të zotit Pacoli. Mund secila parti ka një mënyrë ndryshe të financimit të saj. Po ajo që ka më rëndësi vetë lejimi
i marrjes së donacioneve nga jashtë, qoftë nga personat fizik apo nga personat juridik, ka kriju një lidhje të klientelizmit mes partive politike dhe bizneseve, për shkak se bizneset kanë jap para për partitë politike, madje kanë jap për këtë pothuajse partitë politike, e që pastaj në momentin kur partia ka ardhur në pushtet, në një farë mënyrë ju ka kthy favore këtyre bizneseve përmes dhënies të nderve të shumtë nga ministritë të ndryshme ose agjencione të ndryshme qeveritare. Dhe kjo relevanca me legjislacionin tash. Po legjislacioni lejon, për shembull, për persona juridik lejon deri 20.000 euro, persona fizik kanë kuot më të vogël, po problemi është kjo, domethënë po lejohet, po vetë fakti që është lejuar me jap para për parti politike nga bizneset, është krijuar që kjo lidhje, domethënë. Janë themi qindra mijë euro që janë jap nga bizneset për parti politike, po në anën tjetër janë qindra miliona euro që janë kthy këtyre bizneseve përmes procesit të tenderimit publik, pra përmes dhënies të tenderëve. Ne nuk po themi që këto tendere janë dhënë në mënyrë të jashtëligjshme, po vetë krijimi i kësaj lidhjes mes bizneseve dhe partive politike konsiderojmë që është e rrezikshme. Aq më pak kur e dim që partitë politike pasqyrat e tyre financiare i kanë totalisht jo transparente. Po, këtu do doja ndërlidhesh tek pasqyrat financiare, edhe pse kemi kërkuar përjashtimisht lëvizja vendosje, na ka jap çastin në raportet e tyre financiare, partitë tjera politike asnjë nuk na kanë jap çastin në dhënat e tyre financiare. Cilat janë deklarimet e tyre, pse po ata thonë që ligji nuk na obligon me jap çasje dhe ne për këtë arsye nuk i japim çasje, madje kjo ka qenë problem sidomos këto vitet e fundit kur financat e partive politike kanë qenë në një terr total për shkak të mos auditimit të financave të tyre. Dim që nga 2013 financat e tyre deri në 2016 kanë qenë të paaudituar për shkak të bartjes së kompetencës për me i përzgjedh auditorët nga KQZ-ja tek Kuvendi i Kosovës, Komisioni për mbikëqyrje të financave publike. Ka dështuar ky proces disa herë dhe si pasojë e kësaj kemi pasur që partitë politike nuk janë audituar për vite me radhë. Kohën e fundit janë audituar, po janë audituar komplet për këtë periudhë dhe ato raporte janë të mangëta për shkak se është e pamundur një auditor. Dhe janë minimale sigurisht. Minimale, edhe pse edhe ashtu çfarë janë, kanë të gjetura. Për shembull, një gjetër që është baje skandaloze është që një parti politike ka 8 llogari financiare që është ndaluar për shkak se partitë politike janë vetëm një llogari financiare në mënyrë që gjitha të hyrat dhe të dalat të kenë mundësi nga auditori të kontrollohen dhe të verifikohen. Ka të gjetra të tilla që ne ndalme do ta avokojmë pra pikërisht me këto të gjetra të raportet të auditimit tek partitë politike që më filluam me i përmirësu këto dhe më filluam me qenë transparencë më e madhe në mënyrën e financimit, po edhe në mënyrën e shpenzimit paras, qoftë paras që marrin nga jashtë, po edhe paras publike që shpenzojnë partitë politike. Po? Është e rëndësishme të theksohet që një pjesë e këtyre problemeve do të adresoheshin nëse legislativi ose ligji i tanishëm do të aplikohej dhe një pjesë e këtyre problemeve do të adresohej nëse do të bëhej plotësimi i këtij ligji që rregullon do të thotë financimin e subjekteve politike. Ashtu siç tha Artoni, problemi kryesor është mungesa e auditimit të financave ose raporteve vjetore financiare të subjekteve politike, gjë që drejton në mos transparencë dhe mos llogaridhënie. Për shembull, nga viti 2013 deri në vitin 2016 nuk janë audituar raportet vjetore të partive politike, deri kur në vitin 2017 është bërë auditimi i të gjithave për një herë. Kjo do të thotë e zvoglon edhe efikasitetin e një raportimi ose efikasitetin e një procesi auditimi, i cili do të ndikonte në rritjen e llogaridhënies dhe transparencës. Është e rëndësishme të theksohet që edhe zgjedhjet e vitit 2017 ende nuk janë audituar. Ka dështuar procesi. Edhe ka dështuar procesi sepse do të thotë qeveria e Kosovës ose janë hapur konkurset, mirë po nuk ka pasur auditor të cilat i kanë plotësuar kushtet për ta marrur pozitën auditorit, gjë që ka ndikuar në uljen ose në rritjen e interesimit në këtë rast, mirë po në uljen e relevancës së procesit të auditimit si tërësi. Veç me plotësu këtë pjesa e kësaj. Domethënë kompetenca është e Komisionit për mbikëqyrje të financave publike tash për tash me ligjin aktual që me hap konkursin dhe përmes sekretariatit ose departamentit të ndryshëm brenda Kuvendit me u përzgjedh auditorët për me i auditu financat e partive politike. Po është parapas shumë pak buxhet për këtë çështje, edhe tash në këtë vit domethënë një dje kemi pas një fokus grup pikërisht për temën e ligjit për financim të subjekteve politike, ku i pranishëm ka qenë edhe një kryetari i Komisionit për mbikëqyrje të financave publike zoti Selmanaj, edhe ai tregoi që ka dështuar procesi për shkak të fondit të ulë,
Kuvendi ka prapa një fond shumë të ulët, që secili auditor që ka apliku për me fitu këtë tender themi, ose këtë mundësi për me i auditu financat e partive politike, ka jap një shifër shumë 2-3 fish më të madhe se sa që buxheti që ka kuvendi. Dhe kjo është domethënë arsyeja që pse po dështon. Ose dështon për shkak se auditorët nuk janë të interesuar, ose për shkak të buxhetit vogël e gjëra të tilla, po që është shumë problematike. E gjen atë fokus grup, që dhe Reza ka qenë e praneshme, ne kemi ardhur disa konkludime se si duhet rregullohet çështja e auditimit, që një probleme kryesore në aspektin e financimit të partive politike është që potencialisht ose mundësisht të bartet kompetenca e auditimit financave partive politike tek zyra kombëtare e auditimit, ose që përzgjedhja e auditorëve të bëhet nga kjo zyre, në mënyrë që mos bëhet nga institucionet që janë të politizuar, janë politike, siç është Kuvendi i Kosovës është politik, KQZ-ja po ashtu është politike, edhe mundësia më e mirë është që zyra kombëtare e auditimit si organizata më specializuar për auditim, ajo ta bëj përzgjedhjen se vetë t'i auditoj financat e partive politike. Po kjo gjë nuk ka kalu në nivel qeveritar, mbetet më po në avokimin që do t'i bëjmë Kuvend Kosovës, ndoshta mund t'i bindim ata që ta bëjnë këtë gjë, që është më e mirë edhe më efikase, besojmë për auditimin e financave të partive politike, që mos kemi situata të tilla kur një herë për 4 vite me radhë ka dështuar ky proces, dhe tash po e shohim që prapse edhe për vitin 2017 ka dështuar, sepse procesi duhet me fillu prej janarit, po 2018 me u përzgjedh auditor, edhe në qershor të 2018 raportet është dashur me qenë publike për shkak të dështimit të përzgjedhjes, domethënë kemi situatën që edhe viti 2017 zgjedhjet edhe lokale, edhe parlamentare të vitit kaluar kanë mbetur pa auditu, edhe sipas gjitha gjasat do të mbetin pa auditu deri në vitin 2019 për shkak të dështimit të procesit. Është e rëndësishme të theksohet se një mënyrë si t'i qasëm me këtij problemi ka qenë edhe propozimi që këto raporte të bën publike edhe pa audituar. Do thotë ne jemi dëshmitar që proceset e auditimit nuk po ndodhin. Rrjedhimisht edhe subjektet politike nuk po i publikojnë këto raporte dhe ne si shoqëri civile, mirëpo edhe qytetarë të ndryshëm nuk kanë qasje në listën e pasqyrave financiare të këtyre subjekteve. Pasi që jemi në minutat e fundit të kësaj bisede, sigurisht më intereson të di kur ndodhet financimi më i madh i partive politike. Janë fushata zgjedhore kur partitë politike marrin parë mes tepërme apo nuk ka ndonjë periudhë të caktuar? Jo, për aktivitetet zakonshme të partive politike është më i mjaftueshme buxheti që marrin përmes zyrës për demokratizim ose fondit për demokratizim. Është e mjaftueshme për funksionim të tyre. Po në kohë të zgjedhjeve, kur janë fushatat parazgjedhore, për shkak të nevojës të madhe për para për fushatat mbledhjes elektoratit. Mbledhjes elektoratit, printimit e materiale të ndryshme, salla, koncerte, gjitha këto janë shumë të kushtueshme, billboardet që i vendosin gjithandej, kështu që gjatë fushata parazgjedhore kanë më tepër nevojë për para, dhe në këtë fazë domethënë është ajo faza kur marrin para nga jashtë, për shkak se nuk ju dalin para që marrin nga buxheti i Kosovës, dhe është që kjo është që marrin. Po është më interesant të përmend edhe fakti që ne në zgjedhjet e kaluara parlamentare kemi marrë shpenzimet e partive politike në zgjedhjet e qershorit të vitit kaluar, edhe kemi pasur që të dy koalicionet qeveritare, edhe koalicioni PAN dhe koalicioni LEA kanë të kalu edhe shumë ligjore që parashet për me u shpenzu për fushat, që është 50 cent për votues, që ka qenë diku 800 e diçka mijëra ose afër 900 mijë, e kanë të kalu këta. Domethënë e kanë të kalu me shumë bajegit mëdha. Ne kemi marrë me çmime reale tregut sa kushton një secili për produkteve që këta i përdorin, kemi marrë edhe për televizioneve reklamat që i bojnë, ne kemi marrë sa kushton sekundi gjitha këto, edhe kalkulimet që i kemi bërë janë që këta shpenzojnë 2 fish më shumë se sa që lejon KQZ-ja përmes rregullave të veta zgjedhore, po problemi që ndron se partitë politike kur raportojnë, nuk e raportojnë atë shumën reale që e shpenzojnë, por raportojnë një shumë më të vogël se sa shuma reale që e shpenzojnë. Kështu që kjo është një indikacion që KQZ-ja në të ardhmen do të pas fokus shumë më të madh, jo vetëm me shqiptu gjobat ke shkel këtë rregull apo atë rregull, po duhet në mënyrë aktive edhe ti monitoroj shpenzimet e partive politike, se sa po shpenzojnë, nga po i marrin, çysh po i marrin, çysh po i shpenzojnë, por njëkohësisht edhe çysh po i raportojnë ato. Sa për këtë raporteve financiare, ligji ka një diskrepancë për shkak se në një nën thotë që partitë politike duhet të publikojnë raportet financiare, po diku më vonë thotë që raportet financiare publikohen vetëm pasi që të auditohen, edhe tash në mes të këtyre dy normave ligjore partitë politike kanë përzgjedhur këtë normën më lehtë që është natyre që mos me i publiku pasqyrat e tyre financiare, madje thashë kur kemi kërkuar na që më na jap çështje dhe më i publiku, kanë thonë që është jashtëligjshme dhe nuk guxojmë kurse si ti publikojmë, po e dim që para një ose më shumë kur zonja Posallova ka bë presion tek partitë politike dhe ka kërkuar që më u publiku këto pasqyra financiare. Në fakt ka qenë është shqetësim çdo herë në raport
Gjithmonë është shqetësim, të Komisionit Po Evropian. dhe problemi që ndronë që kur ne si shoqëri civile kemi kërkuar nga partitë politike, publikoni pasyrat financiare të paktën ju, tregoni një gatishmëri me i publikuar edhe mbas që nuk po auditohen, kanë thonë është kundërshtim me ligjin dhe nuk i publikojmë. Po në momentin kur ka ardhur presioni nga zyra e Bashkimit Evropian, gjithë ato pasyra financiare janë publikuar. Tash edhe në kundërshtim me ligjin janë publikuar për shkak të presionit, domethënë. Nuk është që partitë politike nëse kanë vullnet, shumë lehtë është të gjitha duhet me pas veçfaqe dhe mund ta vendosin aty nivelin edhe për çdo vetë politike duhet të publikojnë. Po nuk i publikojnë dhe nuk i habituojnë dhanat. Po kjo është minimumi që mund të kërkojmë për partive politike, sepse gjitha partitë politike që garojnë në zgjedhje, qëllimi i tyre është me orën pushtet. Dhe nëse flasim për parti politike që janë jo transparente në mënyrën që qysh financohen, janë jo transparente dhe llogaridhënëse ndaj qytetarëve për me publikuar raportet e tyre financiare, atë qysh mund presim që këto parti politike kur të vinë pushtet kanë me qenë transparente në qeverisje, llogaridhënëse në qeverisje dhe qeverisja ka me qenë e pa korruptueshme ose ka me qenë një qeverisje mirë. Domethënë është një minimum që mund ta kërkojmë për partive politike e që duhet ta bëjmë. Unë i falenderoj që ishit sot në këtë bisedë, shpalosëm të dhëna për çështjen e reformës zgjedhore dhe për çështjen e financimit të partive politike. Faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, pas pak do të vazhdojmë me kulturën dhe me një lidhje të drejtë për drejtë nga kryeqyteti, ku do të njoftohemi më shumë nga gazetarja jon Rabie Kryezeu.